Pas 50 ditësh dhe në shkelje të afatit ligjor, gjykata e apelit ka zbardhur vendimin politik për dënimin Ervin Salianit me 1 vit burg. Ish deputeti demokrat ka reaguar nga burgu i Fierit, duke cilësuar vendimin e gjykatës së apelit si skandaloze dhe në përpolitje për të mbështetur vendimin, gjyqtarëve u deshën 50 ditë për të manipuluar provat. Teksa ka publikuar një paragraf të vendimit të apelit, Saliani thekson se gjykata e Ramës nuk ka përmendur asnjë argument ligjor, por vetëm delira idioteske që mëson si të bëjmë politik. Ndërsa në dëshpërim kanë manipuluar dhe shtuar prova të paqena me porositë e Edi Ramës. Qesharake, skandaloze dhe monstruoze, gjykata e Ramës në vendimet juridike na mëson se si bëhet politika aty ku duhet të kishte prova, argumente ligjore, fakte të pastra se ku është shkelur ligji, është shkruar me delir të këtyre përmasave idioteske se si bëhet politik. Pasi lexova vendimin e zbardhur kam qartësinë e trisht se arsyeja pse nuk e shkruanin vendimin dhe u deshën 50 ditë për këtë manifest anti-ligj, anti-kushtetut, ishte zori për të përpiluar një urdhër të Edi Ramës. Në dëshpërim për të pasur diçka konkrete kanë shkuar deri aty. Sa kanë manipuluar dhe shtuar prova të paqena, gjithnjë të udhëhequr nga piketat që sunduesi i kishte lëshuar në publik. Si kjo, kur e nisin jo nga faqa 1, por 3, se aty i Leverdis, e citon jo nga përgjimi 2, por 5, se aty po i Leverdis, një selektim banal, një monstruozitet i pashkall. Në reagimin e tij Saliani thekson se tre gjyqtarët e Ramës që sipas përfaqësuesve të OMN-s duhet të shkarkoheshin kanë manipuluar prova shkencore që vërtetojnë kallëzimin ndaj xhafës, duke theksuar se të gjitha dëshmitë e deklarimet vërtetojnë që kallëzimi ka qenë i vërtetë. Vendimi përveç se ka lajthitje dhe tej kalim të çdo norme të shtetit të së drejtës, është marrë tërësisht duke manipuluar provat, duke mos dëgjuar asnjë argument të shoqëruar me prova shkencore, e duke thënë të pathënshmen. Të gjitha dëshmitë e deklarimet vërtetojnë se gjithçka kemi denoncuar është e vërtetë. Kjo e vërtetë. Në fakt ka detyruar gjykatën të përpolitet e të mashtrojë hapur dhe të shmang leximin e provave, duke prodhuar një turp. Ish deputeti paralajmëroi se do të bëjë publike të gjitha manipulimet dhe shkeljet e këtij vendimi të marrë nga Edi Rama e të zbardhur me vonesë me turp nga gjykata. Ervin Saliani u dënua nga gjykata pasi denoncoi lidhjet e politikës me krimin, konkretisht të vëllait të Fatmir Xhafës Agron Xhafa, me trafikimin e drogës në Itali.